Përshëndetje, Izet. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Je mirë me shëndet? Mirë. Izet, se i larguar nga shtëpia? Unë? Po. Po kam gjetur punë. Por kjo nuk do të thotë mos të kontaktosh nënën dhe babain. E dini ju që është bërë një denoncim në polici, kemi 8 ditë që të kërkojmë, Izet. Kemi 8 ditë që të kërkojmë, Izet. Ku? Në televizion, në televizionin Report TV në emisionin Pa Gjurmë. Edhe? Edhe duhet të njoftosh nënën dhe babain. Nuk mund të largohesh nga shtëpia pa njoftuar nënën dhe babain. Po mirë. Çfarë punë bën, Izet? Në vend. Çfarë punë bën? Në vend jam. Çoban, çoban. Je çoban. Me kë je aty afër? Ja, me pronarët. Do ma kalosh pa pronari në telefon? Po, që ti mu le Do ma kalosh pronari në telefon të lutem? Jo, na poli. Alo. Alo, përshëndetje, zotri. Përshëndetje, zonjë. Me kë flasë, si quheni? Unë jam fumatorin e akonemi Gjirokastrës. Ju keni punësuar këtë 17 vjeqar? Sa? Ju jeni pronari i Zetit. Po, po. Por juve si mund të punësoni një 17 vjeçare? Dini ju që jo nuk vetëm që nuk ka mbushur moshën e punës, por ai nuk ka kontaktuar në familje, është 8 ditë i humbur. Si mundeni të mbani një 17 vjeçar në një vend pune? Dgjoj, më vjen shumë keq, u nuk kanë asoj me dru. Jo, më vjen mua keq për ju realisht. Ti vjen keq për dru, dgjoj. Pronari i këtij bari, këtyre dhënë është Llamokshi. Po ju kush jeni? A jeni pronari i Zetit? Jo. Po. A më dëgjon? Ju dëgjoj shumë mirë. Po. U nuk e la shkoj me drushi punë e kafshës, e masi... Kjo është të mërshme, nuk e nga ngarkoj me drushi punë e kafshë. O, zotri, është 17 vjeqë. Nuk kam mbushur ende moshën për punë. Si mund të mbani një 17 vjeçar në punë dhe mbi të gjitha është larguar nga shtëpia? Nuk ka asnjë kontakt me familjen. A e kuptoni çfarë po bëni? Një minutë, mos u zito, mos u zito. Na leti. Gjithsesi do merret policia, nuk mund të merre mund me këta njerëz, por është e patur. Ma kaloni i Zeti, ma kaloni. Ma kaloni edhe një herë djalin, 17 vjeçar i Zeti në telefon, zotri. Ora, gjallë, këtu e kërë, hajde mërë, se se ka marrë në punë, e ka marrë qetëri. Zotri, ma kaloni pak i Zeti në telefon. Dhe një minutë, dhe një minutë, naje. Ma vje shumë keqë, por kjo është Shqipëria, për ishë së vërtetës? Ola, që nuk da bunë, la, dhe nërë e Shqipëri, se... Më kaloni i Zeti, zotri, më kaloni pak i Zeti në telefon. Po pres, po pres i Zeti në telefon. Valo. I Zeti. Pami. Nëna dhe babai të kërkon, ke 8 ditë që larguar nga shtëpia dhe nuk i ke njoftuar. Edhe? Edhe si edhe? Po ku ja u kam numrin atyre? Po nëna dhe babai është në shtëpi, ju jeni larguar. Kështu që stafi im do t'japi numrin e nënës dhe babait, lidhu urgjent me nënën dhe babain se i ke vënë në merak dhe mos u largo më nga shtëpia. Dëgjoj çe këtu. Më dëgjoni? Të dëgjoj shumë mirë, Izet. E, ja u ke numrin? Pa dyshim që e kam numrin e nënës dhe babait tuaj. Pasi ne ju kërkojmë dhe një televizion, në Report TV tek emisioni Pa Gjurmë. Tashmë historia juaj është bërë publike, por unë uroj të merret policia me këtë çështje, një 17 vjeçar që punësohet pa mbushur moshën e punës. Izet, Izet. Ah. Je ende i ri, por ti nuk e kupton. Çdo të thotë të largosh nga shtëpia dhe mos telefonosh nënën dhe babain. Të cilët çfarë nuk kanë dyshuar? Se diçka e keqe mund të ketë ndodhur me fatin tuaj. Kështu që do t'japi redaksia numrin dhe të lidhesh me nënën dhe babain. Më dëgjoj që këtu. Po, se nuk kam shumë minuta televizive. Më dëgjoj që këtu tani. Po. Ja, ok, numrin? Pa tjetër, pas kujtave do t'a japë pun numrin e nënës dhe të babaj që të lidhesh. Dhe shpresoj të rikthesh sa më shpejt pranë familjes. Të falenderoj, Izet.
Më bëhet shumë të falenderoj. Më bëhet shumë qefi që ky 17 vjeçar u gjet, fal një person i cili u lidh më një herë me emisionin Pa Gjurmë dhe na tregoi vendodhjen. Gjithsesi është bërë denoncimi në polici, tashmë do të marrim masa policia e Vlorës se si në këto zonat në jug të Shqipërisë punsohen fëmijë çoban dhe nuk është e para histori që trajtojmë në këtë studio, por janë të shumta këto histori, fëmijë të cilët lënë mësimin, lënë shkollën për të punuar çoban në jug të Shqipërisë. E pa tolerueshme është, shpresoj që policia të marrë masa.